Sikur se njoftova pak më herë, do të ketë një tjetër bisedë në këtë moment. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë analistin Arben Ahmeti. Përshëndetje zoti Ahmeti, faleminderit, dhe pedagogu Nezir Kreki. Përshëndetje. Faleminderit që jeni në Euronews Albania. Përshëndetje Bruna, faleminderit. Përshëndetje Bruna, faleminderit. Faleminderit. Zoti Ahmeti, nisim së bashku. Plasim e nisim pra me situatën në veri të Kosovës, referuar asaj se çfarë ndodhi mëngjesin e së dielës. Një sulmi i armatosur, një polic i vrar, 8 arrestuar, po të kemi parasysh dhe 2 personat e arrestuar së fundi nga policia e Kosovës. Çfarë po synon Serbia në veriun e Kosovës? Çfarë ka përtej këtij sulmi të armatosur mëngjesin e së dielës? Ka një kohë të gjatë që Serbia po mundohet që të krijojë realitet veçant në pjesën veriore të Kosovës, duke u mundu që në një farë forme ose tjetër edhe të kopjoj levizjet që ne si Kosovari kemi ba aso kohë për drejtën tonë për liri dhe pavarësi, duke filluar që nga rezistenca paqësore deri tek rezistenca aktive. Fatkeqësisht, në gjithë këtë ndërmarje, ajo që ka po dështon të konstatoj edhe inteligenca ndërkombëtare edhe inteligenca jon, janë lidhet e drejt për drejta me presidentin Vučić. Kjo që e pam dje ishin 40 të rinj të super armatosur, të super mbushur me armë, të cilët provuan që të krijoj një skenar sikur në Bosnjë, ku pas ndërhyrjes së policisë sonë në manastirin e Banjskës të krijohej ndonjë vrasje edhe ndonjë priftje gjërat në qashme dhe kësisoj të dërgojë një mesazh që ka një lloj rezistence. Garda e veriut, aja që tashmë u mundua të edhe të shpërfaqet kështu figurativisht në këtë ndërmarje, është realitet për cilin ne flasim që një kohë gjatë u dheqet nga Radojqiq dhe ekipa e ti, po flasim për një njeri cili ka rrëth 400 milion euro pasuri, menajon, pra po flasim për një njeri të fuqishëm, ka në kontrol struktura të mdha të shtetit sërbë, përfshirë komandantin e gjandarmerisë së ushtrisë sërbe, dhe ka ndikim të jashtë zakonshëm tek Aleksandar Vučić, tek presidenti i Serbisë. Përpjekja në fakt e Vučićit për të shkëputur nga përgjithësia në këtë ndërmarje nuk duhet të kaloj. Besoj që është bërë punë e mirë në kuptimin e deklasimit të këtyre, shpartallimit të këtyre strukturave kriminale, pasi që gjithmonë kemi ditur që veriu i vendit nuk është vetëm problem politik, është problem fillimisht kriminal, pastaj ekonomik e pastaj edhe politik.